Një anijë luftarake ruse dhe një avion luftarak raportohet se kanë shtënë në shenjë paralajmërimi ndaj një luftanije britanike në detin e zi. Ministria e Mbrojtjes të Moskë tha se anija britanike HMS kishte hyrë në ujëra territoriale ruse pranë rajonit të Krimes. Rusia e ka aneksuar Krimen nga Ukraina në vitin 2014, por veprimi nuk është njohur ndërkombëtarisht. Britania e Madhe ka mohuar raportime se Rusia ka kryer të shtëna paralajmëruese në drejtim të luftanijes së saj. Ministria Britanike e Mbrojtjes tha se nuk ka pasur të shtëna paralajmëruese ndaj HMS Defender. Sipas kësaj ministrie, anija po lundronte në ujërat e Ukrainës, ndërsa rusët po kryenin stërvitje të armatosura në detin e zi dhe se kanë bërë paralajmërim paraprak për aktivitetin e tyre. Nga ana tjetër, Rusia pretendon se pas të shtënave, anija britanike e ka ndryshuar drejtimin e saj.